Virusi COVID-19 vion të mbyll institucione arsimore në vendin ton, ku këtë herë është një klasë në gjimnazin e Kulturës Sejfullah Malëshova. Mësohet se 7 nxënës të vitit të dytë të këtij gjimnazi kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe për këtë arsye u kërkua mbyllja e klasës me urdhër të drejtorisë së shëndetit publik në këtë zonë. Ndërkohë mbrëmjen e sëintes është kërkuar edhe mbyllja e shkollës së mesme të përgjithshme Qazim Pali në fshatin Borsh të Himarës. Shkak për mbylljen e kësaj shkolle është bërë konfirmimi i 13 personave, 7 mësues dhe 6 nxënës, të cilët kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Burime nga drejtoria e shkollës bëjnë me dije se të gjithë mësuesit e kësaj shkolle janë të vaksinuar me të dy dozat e vaksinës. Mbyllja e shkollës Qazim Pali nga COVID është rasti i parë pas fillimit të procesit mësimor që mbyllet një institucion arsimor. Ndërkohë një vatër e re është hapur në shkollën e Derviçanit, ku rezulton se 8 nxënës dhe 4 mësues janë pozitiv me koronavirus. Shefi i shërbimit epidemiologjik Arenc Brahimi në një prononcim për median thotë se shkak për këtë përhapje masive të virusit është moskryerja e vaksinës, kryesisht nga të rinjt. Situata në rrethin e Gjirokastrës ka pasur një rritje këto 10 ditë të fundit. Siç e keni vënë edhe ju, që për ditë po shtojnë numri persona aktiv pozitiv. Kryesisht janë moshat e re. Gati, më themi që mbi 85% janë ata persona që janë të pavaksinuar, ose më sakt ata persona të cilët e kanë refuzuar procesin e vaksinimit. Në Gjirokastër ka më shumë se 360 raste aktive me COVID-19, duke u kthyer kështu në një vatër të nxehtë infeksionesh.